Partia Demokratike në Durrës ka denoncuar aktin e dhunës ndaj strukturave të saj elektorale nga antarët të Kampit Socialist. Ngjarja e rëndë ka ndodhur mbrëmjen e sejentes në mjediset e shtabit elektoral të Partisë Demokratike pranë shkollës 9-vjeçare Hajdar Dushi. Dy persona kanë hyrë brenda në zyren elektorale të demokratëve, duke dhunuar fizikisht personin e ngarkuar për organizimin e aktiviteteve në atë zyrë. Reagimi i Partisë Demokratike ka qenë menjëhershëm duke denoncuar aktin e dhunës e duke i bërë thirrje edhe Partisë Socialiste që t'i dënojë e të distancohet publikisht nga veprimet të tilla. Kreu i degës së Partisë Demokratike në Durrës, Osman Stafa, shtoi gjithashtu se për këtë incident janë njoftuar edhe agjencitë ligjzbatuese të shtetit. Në mënyrë të përsëritur, eksponent i Partisë Socialiste, mik dhe bashkëpunëtor i Ivan Gjush Dakos, i cili si zhvillues ka bërë një kontratë me Dakon për të rritur aksionet e tij personale, ka provokuar grupet e punës pranë këtij shtabi të Partisë Demokratike. Partia Demokratike dhe disa herë i ka tregur vëmendjen për të eliminuar përplasjet, për të ruajtur qetësinë. Kjo tregon shenjën e humbjes së arsyes së kandidatit Dako, kryebashkiaku ike, dhe të eksponentëve të tij. A keni një emër konkret? Po, kemi emër konkret, është Gëzim Haxhia, dhe personi i dytë është... Si ka emër? Luan Haxhia. Pra, emrat e personat të cilët kanë hyrë në shtab, kanë dënuar shtabin, kanë qelluar dhe goditur, zotin, Stari. Ne distancohemi nga çdo rast i tillë, po i bëjmë thirrje Dakos të ruaj dhe të vetë përmbahet. Dinjiteti tregon dhe kur zbret tregosh nga froni, jo kur jetën në fron, sepse për kaq kohë kur tregoj dinjitet në fron në shërbim të qytetarëve. Ky i fundit nuk është rasti i parë që antarë dhe simpatizantë të Partisë Demokratike gjenden para akteve të dhunës nga persona që janë antarë apo simpatizantë të Partisë Socialiste.